Erbim Fago është trajneri i ri i Tiranës. Klubi Bardh e Blu ka njoftuar se 36 vjeçari do të marrë drejtimin e bankinës si pasuesi i Juliana Matajt, i larguar pas humbjes në derbi kundër Partizanit. Fago është një njohës i ambientit Bardh e Blu pasi në sezonin 2021-2022, kur u shpallën kampion, ka qenë ndihmës i Orges Shejt, ndërsa në të kaluarën si futbolist ka qenë edhe pjesë e Tiranës. Detyra e tij është të kthejë skuadrën të rezultatet pozitive dhe ta bëjë gati për Final Four, faza e fundit ku do të diskutohet titulli kampion në Super League. Sa i përket Amataj, i cili pasoi Orges Shejt në tetor, aventura e tij në krye të Bardh e Bluve zgjati vetëm 5 muaj, ndërsa çuditërisht një ditë më parë doli edhe në konferencën për shtyp në prag të ndeshjes së kupës kundër Teutës. Erbim Fagu bëhet kështu trajneri i tretë këtë sezon te Tirana, ndërsa ndërrimi i trajnerëve në Super League është kthyer në mod. Deri më tani, vetëm Edlir Tetova i Egnatjes dhe Ivan Gvozdenovic i Skënderbeut janë të vetmi trajnerë të cilët nuk janë shkarkuar.